Në përrrugët e qytetit të Durrësit her pas here shfaqen gjimnazist, të cilët vijnë në rolin e policës rrugore, duke ndihmuar dhe sensibilizuar qytetarët për zbatimin e rregullave të qarkullimit, si një ndër përparësitë e punës për të eliminuar aksidentet e rënda. Ersida Teriti, drejtore ekzekutive e qendrës për mbrojtjen e konsumatorit, bën me dije se kjo veprimtari ka rreth 6 muaj që ka filluar në bashkëpunim me Blutë e Durrësit në zbatim të projektit Një ditë policë trafiku në qytetin tim. Për këtë projekt kanë bashkëpunuar nxënësit e 4 gjimnazeve të Durrësit. Prej 6 muajsh, së bashku me drejtorinë vendore të policisë Durrës, po zbatojmë një projekt Një ditë policë trafiku në qytetin tim. Këtë funjavë në kuadër të projektit gjimnazistët janë vënë në rolin e policëve të trafikut. Sot është një nga aktivitetet që ne kemi realizuar policë në teren, ku të rinjtë e 4 gjimnazeve të qytetit të Durrësit kanë poluar në rolin e policisë trafiku, duke ndihmuar njëkohësisht të gjithë inspektorët e qarkullimit rrugor në lehtësimin e trafikut. Mendojmë dhe duhet të falenderojmë policinë vendore për mbështetjen dhe gjithë inspektorët që kanë qenë në teren së bashku me ne dhe në sesionet e informimit të përgjimnaze dhe mendojmë se ky projekti ka forcuar më tej marrëdhënien pozitive ndërmjet policisë shtetit dhe komunitetit të Durrësit. Sipas drejtoreshës ekzekutive të qendrës për mbrojtjen e konsumatorit, është vënë re këtë ditë se të rinjtë të ndikuar nga ky sensibilizim po tregojnë më të vëmendshëm gjatë qarkullimit në qytet, duke zbatuar më mirë rregullat e kalimit nëpër rrugë.